3, 2, 1. Gëzuar festa Tirana jonë. Mirësi, mbarësi dhe dashuri për gjithë familjet. Në kryeqytet është qelur zyrtarisht sezoni festave të fund vitit. Në një ceremoni festive ku merrin pjesë me qindra fëmijë në sheshin Skënderbej, u ndezën dritat e pemës së Krishtlindjeve dhe vitit të ri. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj tha se gjatë këtij muaji është shumë e rëndësishme që të gjithë jenë më solidar, më të dashur dhe të ndihmojnë njëri tjetrin. Dhe është shumë e rëndësishme që këtë dritë që ndezim sot, ta mbajmë ndezur gjithë kohën e festave. Dua gjithashtu që këto festa të jenë plot me solidaritet, edhe plot me mirësi dhe plot me dashuri. Velia ju kërkoi qytetarëve të Tiranës që të ftojnë sa më shumë familjar që i kanë brenda apo jashtë vendit për të kaluar festat në kryeqytet. Është shumë e rëndësishme që këto festa të kenë dashuri pafund. Ndaj, në sot Tirana ka pasur numrin më të madh të turistëve ndonjëherë. Ndaj duam që dhe festat të prodhojnë ekonomi, edhe të keni sa më shumë kushëri, një të afërm, miq, familjar që t'i ftoni për të kaluar festat në Tiranë, se duke shpenzuar në Tiranë praktikisht krijojmë ekonomi për vendin tonë dhe punësim për njerëzit tanë. Krahas pemës së Krishtlindjeve dhe vitit të ri, ashtu si në vitet e shkuara, sheshi Skënderbej është kthyer në një mini qytet festash, duke krijuar një atmosferë pozitive dhe emocionuese për të gjithë ata që do ta vizitojnë.